Panajiri i punëve artizanale në Shkodër është kthyer tashmë në një tradit në qytetin ton. I hapur me 23 shtator në pedonalen Koli Dromeno, ka përfshirë interesin e qytetarëve e sidomos të turistëve. Organizimi i panajireve artizane ka një rëndësi mjaftë madhe për ato që e përgatisin, punojnë dhe promovojnë punimet e tyre. Panajiret mundohen më organizu një herë në muaj nga 2 ditë një fundjavë, më thon, për arsye sepse edhe ka shumë turista në këtë periudhë, edhe organizohet që edhe turistat më njoftë me vlerat e Shkodrës. Turistat pa diskutim që habiten dhe kanë kuriozitet, mënyrën se si janë ba, normalisht që ka dhe blerje se me kanë nuk është se dalim to, edhe është perfekt. Nga ana tjetër, turistat janë mjafto interesuar për punimet e artizanëve tanë, kështu shprehet edhe artizani ardhur nga qyteti Tiranës, Edmond Alushi. Shumë të interesuar edhe shitje kena bo. Po turistat? Po, normalisht, turist, shumica e shitjeve i kemi me turist, me thuaj, përqejnë gjërat e imta, gjërat e vogla. Shoqata e artizanëve në Shkodër e ka kthyer tashmë në një traditë promovimin e punimeve vendase. Kjo është një mënyrë mjaft e mirë për njohjen e traditës tonë.